Gjatë tyre ditve, kemi parë çdo formë fushate nga të gjitha kampet, duhet thënë. Edi Rama mbjell pemë, ndërkohë Zoti Berisha me sa duket mbledh mbështetjet e tij në salla të mëdha, në kufijtë e mitingjeve, Zoti Meta me grupime të vogla, gjithashtu me Alibeën. Nuk e di, a flet strategjia e këtyre liderëve për pritshmëritë që kanë ato në këto zgjedhje 14 majit? Në fakt, tashmë kanë ngelur edhe 13 ditë nga data e zgjedhjeve dhe paka shumë pjesa me madhe e fushatës është konsumuar. Ajo që vjet re edhe nga monitorimet që ne kemi bërë fushatës, është fakti që kjo është një fushatë më shumë për liderat sesa për njerëzit, për qytetarët, për ata të cilët duhet të shkonte oferta politike. Ka një qëllim ligji, kodi zgjedhor që jep para partive politike në mënyrë që të fuqizohen dhe të shkojnë te qytetari për të prezantuar ofertat e tyre, mesazhet e tyre, programet, idetë dhe mënyrën se si do t'i qeverisin 61 bashkitë apo në rastin e zgjedhjeve parlamentare ku vendin në 4 vitet e ardhshme. Kjo nuk po ndodh. Po ndodh e kundërta. Rasti Partisë Socialiste ka marr paratë dhe thotë do t'i mbjell pemë. Dhe në këtë rast nuk është partia. Po i mbjell në fakt. Sigurisht, ka shumë politikanë cilët mblidhen në një territor shumë të vogël, të gjithë janë me lopata, i ngjan një ceremoni e varrimi, mbjellin një pemë dhe më shumë bëjnë fotografi, më shumë bëjnë dalin në kamera sesa mbjellin pemë. Po sa i shërben kandidatit kjo, programit, se nuk shikojmë programet, po, patjetër, domethënë pemën duhet i kishin mbjell bashkitë. Pra ideja është që kandidatët nëse e kanë në fokus pemët, nëse e kanë në fokus gjelbërimin, atëherë këtu ka shumë probleme në këtë aspekt. Pas 2 muajsh do vinë zjarret përsëri në pyje. Ne telefonojmë Greqin, telefonojmë Malin e Zi, na sjell helikopter, sepse nuk kemi një helikopter dhe i shuajmë në mënyrë primitive zjarret në pyje.